Later, Zahiruddin. Zahiruddin. Ndoshta nuk do doje që letrën ta filloja me ndoshta, sepse njerëzit që vdesen për të jetuar, frymojnë larg mjegullave të dyshimit, dhe kjo fjalë të gjithë një shpresë, një dyshim, apo hamendsim mungon në fjalorin e zemrave që e arrijnë të vërtetën dhe jetojnë me të. Por kjo ndoshta është ngulitur në qenjet tona që bëhen akull. Jo nga ftohtësia dimërore e atij janari që na ndau me ty, por nga papuqia jonë për të takuar sërish me ty çdo janar. Kjo ndoshta është dhimbje e shpirtit tonë, që shfaqet në përmjet fjalëve, sepse të jetosh hamendësisht në prani të dëshmorve, dhe më thënë të qëndrosh në gjendjen më të dhëmshme njerëzore. E trishtueshme është ajo botë në të cilën plagët dhëmbin në prani të ilaçit. Sikur njerëzit i harronin dëshira, do të jetonin pa dhimbje. Por, me qërdëm në botë për të dëshiruar, atëherë edhe dhimbjet tona vazhdojnë të përplasen brenda nesh, edhe pse ato ndryshojnë nga njëra tjetra, ashtu si që ndryshojnë edhe dëshira. Të vetmit që mund të ngrihen mbi dhëmbjet e tyre, janë ata që jo vetëm din çfarë dëshirojnë, por edhe din si të dëshirojnë. Ata që nuk e kërkojnë në botë atë që bota nuk e ka, janë ata që japin botës atë që asaj i mungon. Zahiri im, malli në kamar, o vlla, për zërin tënd, me cilin dëshmove se kush ka frikë të vuaj, vuam nga frika. Mali në ka marë për ecjen tënde, me cilin dëshmove se nuk është koha ajo që kalon, por jemi ne. E kërkojmë shikimin tënd, me cilin dëshmove se kush dëshiron t'i një të tjerë, para se ta njo vetën, është i përcaktuar të mos e shoh as vetën, as të tjerë. I kërkojmë duart tua t'i shtrëngojmë edhe njëherë, që të mos harrojmë se nëse e keqja nuk ndalohet me dorë, mund të ndalohet me fjalë dhe me zemër. Por në mungesat të parës, dy të fundit nuk mjaftojnë që ne të jemi kërkues të denjë të duarve tua. Por ne prapë nuk mund të mos kërkojmë në rrugët e zbardhura nga bora, e cile ka zbritur edhe në këtë janar në ato shtigje ku ti ke shtëtuar duke dëshmuar, se të humbur nuk janë ata që gabojnë rrugën, por ata që për gabimin e tyre duan t'i fajsojnë të tjerë, duke harruar se lumturia është mënyra e tjetuarit. Ne e kërkojmë atën të armën e cila tani ekziston vetëm në mendjen tonë, një lojnë si që ekzistojnë edhe e kaluara. Në përmjet mendjes, i shfaqim edhe dhëmjet tona, edhe dhimbjet e zemrës. Po që do, që nuk në dhe mendja, por zemra, o Zahiri i, duke hedhur shkronjat në letër,
ndjej se me mundon fuqia e fjalëve ku shkruaj për ata që të dëshmojnë se jeta nuk matet me ditë, por me vepra. Dhe pastaj s'më mbetet mall për asgjë në botë, veç bukurisë amshushme të vdekjes. E, si ku të mos ishte vdekja ka që bukur, a do të vdisni në dëshmorë. Zahiri im, në pamundësi të takohemi, ke shumë të fala nga shokët tu, që s'kan harruar se atdheu ishte i tyre, para se ata të ishin të dhejë. Ke shumë të fala nga ta, që s'kan harruar se buka e ndarë ka pasur shumë shijeve të mirë. Shumë të fala Edmondit dhe Hakifit. Nga toka që është mbushur me shumë plisa që zbukurojnë kokat dhe pak kokat që zbukurojnë plisat. Ata që një mendësisht e vënë vetën e tyre në rrezik për atë dhejën. Nuk e vënë atë dhejën në rrezik për vetën e tyre, sepse ata e dinë të kujt janë dhe kujt do t'i kthehen. Nuk e menduar të kthim, më duhet që pandashje ta palos këtë letër të pambaruar dhe të aguroj të gjithë atyre që janë përballuar për ty, që na flet nga pafundësia. Ndoshta do të takohemi në janarin tjetër, o vlla, kur dhënje tona të jenë kthyer në gëzime. Më falë që letrën e përmbylla me ndoshta. Zahiri im.